Por ime fejesa, si done, si na. Justa të dhoni një rëfim të ri, jurojnë patë shëndet në partin e jetë. Ma mbajshëm kilometra largë me ju, por me dhamë e zëhet. Pra ta zhëta këtë surprisa të vëgjë për të ruar për jetë. Sa herë që vishim në Kosovë, gjithë të herë që jemi qenë bakë me lore. Asë një herë se kam mendu që ke ditë e veçantë që nuk do jemë se Bosko. Me shumë dashurin nga Zora dhe Nora. Pidone, zemra jonë e bardhë. Sa gëzohemi për këtë ditë të veçantë, qofshit për herë të lumtur. Në jetë, ti ke bërë krenare familjen të qeshë paletisin. Në sjellin të dua, në sjellin të tua bujare, duke respektuar çdo njeri. Mençuria dhe sjellja jote e shembull i mirë për ne të gjithë. Të përqafoj shumë prej të lartur, nga Nora edhe nga Zera. Po betohen dy zemra që duhen.